Çmimet e kriptomonedhave u rritën pas deklaratës së presidentit amerikan Donald Trump për një dividend të paktën 2000 dollar nga tarifat për shumicën e amerikanëve. Në Truth Social, Trump tha se SHBA-ja po gjeneron triliona dollar nga tarifat që po përdoren për të ulur borxhin kombëtar dhe për të financuar dividendin. Bitcoin u rrit me 1.93% mbi 103.000 dollar, Ether 4.75% mbi 3.500 dollar dhe Solana 2.49% mbi 160 dollar, ndërsa indeksi CoinDesk 20 u rrit mbi 1.5%. Rritja vjen pas një rënje javore ku Bitcoin dhe Ether ranë 5.7% dhe 7.5%. Reagimi sugjeron se tregtarët shohin potencial për rritje të shpenzimeve të konsumatorëve dhe fluksin e kriptove nëse fondet do të shpërndahen. Megjithatë, pagesa e dividendit nuk mund të ndodhë menjëherë. Vendimet për shpenzimet federale kërkojnë miratim nga Kongresi dhe shumica e ekspertëve vënë në dukje se të ardhurat nga tarifat nuk mjaftojnë. Erika York nga Tax Foundation thekson se për 150 milion amerikan të kualifikuar, shuma e dividendit arrin rreth 300 miliard dollar, ndërsa tarifat e reja kanë sjellë vetëm 120 miliard dollar. Pas llogaritjeve ekonomike, kjo bie në rreth 90 miliard dollar. Kjo tregon një hendek të madh për financimin e dividendit vetëm nga tarifat.